këtu jemi tek muri Portez, i cili është pjesë e murit bizantin që fillon në Durrës dhe përfundonte në shekullin e 56, fortifikimi vinte deri 7 kilometra nga qyteti i Durrësit. Pra kishin bënë me një mur mbrojtës, i cili mbronte qytetin nga të huajt që vinin kryesisht në atë periudhë. Duke qenë se kjo pjesë e murit ka qenë për vite të tëra e pa nuk është vendorë në të, atëherë ne menjëherë morëm masa dhe bëm pastrimin e plot të murit, bëm heqen e shkurreve dhe ferrave të cilët pothuajse e kishin mbuluar. Gjithashtu vum tabelën ku qartësohet se çfarë vlerash ka ky mur, dhe gjithashtu dhe flamurin për shkak se kemi të bëjmë me një mur mbrojtës, pra me një kala, dhe duke qenë se edhe lartësia është rreth 4 metra i lartë.